liçeni artificial i Radonicit u ndërtua në vitet e 80-ta. Nën këtë sipërfaqe ujë, dikur ishte fshati Radoneq, prej të cilit edhe rrodhi emri i këtij liçeni artificial. Liçeni i Radonicit ka fillu të ndërtohet në vitet 1980. Pas këti liçeni, fshati i parë, realisht është fshati Zhdrell, i cili e ka pas fatin që tjetë buzë këti liçeni të bukur, e gjithashtu kjo fshat ka një pamje pitoreske bashkë me liçenin. Ky liçe ka ndryshu mikroklimin e këti fshati, e ka shtu sasit e ujt, si ujt sipërfaqësor dhe ujt në toksor, shtu që do thotë ky liçe i ka ep edhe ma jet edhe ma fuqi fshatit Zhdrell. Ky është me thonë jeta e rafshit të Dugagjinit. Do thot nga këtu çdo gjë e furnizohet me ujë, çdo gjë lulzon nga ky liçe. Liçeni i Radonicit është disa qindra metra sipër fshatit të Parnën të Zhdrejdhës së Bukur. I qëndron para rojë, duke ia shtuar dhe më tepër freskinë dhe bukurinë që natyra ka ditë t'ia fal këtij fshati të vogël. Teprica e ujt nga liçeni, e cila derdhet si për ti, gjason në ujvar, e që për shikuesin e vizitorin le përshtypje mahnitëse. Në një bregore fshati, fshati Zhdrell, i cili 400-500 metra është nën nivelin e ujit të liçenit artificial të Radonicit. Gjatë minutave vijuese të këtij emisioni, ekipi ynë i televizionit të Kosovës do të mundohet që nëpërmes këtyre minutave të shpalosë gjithçka, gjitha mrekullitë, veprimtarinë, jetën të këtij fshati i cili gjendet në nivelin e ujit të liçenit të Radonicit. Në bregoren e fshatit, takuam tre burrat fshatit Zhdrell. U shprehen të gatshëm të na ndihmonin në realizimin e këtij reportazhi për fshatin e tyre. Zhdrell ka 8 vllazni. Si janë të ndome tash, janë dikur, kanë qenë 8 shtëpi. Bazë vllaznive tash, vllaznit janë ndodhe dhe numëran dikun ofër 40 shtëpi. Mirë po përpara kanë qenë vetëm 8 shtëpi, që janë të shtrira. Ofër buks këtu, janë malët. Për bolë aty, janë familja i Idris Barambe, Baram Sylt ju thumë. Manelt është familja jonë Turkajt. Ndërsa, nonën e djath, familja Bibajve. Malerg është familja Bezerve dhe dy familje të mëdha tash që ndo është familja e Ugzogve ose Mark Balve, përpara e kanë thonë, dhe familja Sokoloksanve. Ndërsa Kabuka është familja e Mirdulës, e Sadik Dulvi, kemë thona. Pra kërësisht so, ko antoj, tash, po benoj so? Dikun ka përmi 600 banor e 42 shpi, a para 50 vjetë kanë qenë vetëm 8 shpi. Ka pos respekt çdo antor i familjes për njëri tjetrin që kanë më vjetër se ai. Respekt. As një gjë nuk ka 50, 60, 70 familje në kon. Kujtoj familjes si ka urdhë nuk kret. Pa e mor leje pe kujtoj familjes. Ai s'ka mujt më shkuën në pazar.
s'ka mujtë më shkundosëm, s'ka mujtë me dalë për shpije, të deshtë me morë lejen për i kryetarit familjes. Harmonia akonë. Ka pas të metë në të kohë, po ma mirë konë anë nëjësi, në konë të sanë, si për në binë sët për i bëllokit keshë sët, për në binë do të pa mira. Atëherë ju kanë rujtë prindit, të modhit, atërë ka shku ma marë së kërësët. A ma civilizimi sot karë, ka hip në kulëm civilizimi, po edhe të metët i ka tash knena. Atërë ma mirë konë për mdo këtë muë, si thonë një sa qenë qënë sa një. Për jetë nëra ati plakit parë, si jënë dë vetë të ajë, e s'kanë ndodhë kikësat, së këpë ndodhë në sëtë. Jeta në këtë fshat ka rregullat e veta, veçohet për jetesë të shëndosh dhe raporte shumë të mira fqinësore e vlazërore. Dërshëm në shpia ju në 4, ja 5 në shati. E ta shtërshën dy këshi, atin, ty të kisha dy argat bëjz, edhe me më nëzonë dy argat a trek mena. Gjën, ha, ko përshkërnese më prashit. A te Sadiki, a te Nov. Unë e disha si Sadiki që të ma mirë më hangër, për një he, e më shkutu Sadiki, atin, ha më prashit edhe më hangër ma mirë Sadiki, pasha që të zëtë. Në të shëgjim, mi në kemë për i djetërve, se ata kanë jetu një kohë skomes, shumë skomes. Të frimi t'yne, i atyne djetërve kemë rridhon e gjoni pak shabani, të frimi t'yne akonë. Mu bashku në mëmje, shati. Dorë kalame, dhe më thonë, e krymë punët, e vitit gjatë vitit, edhe që të torna, tash, për që të torna, mja bo një harmoni, një lezete, krejtë fshoti. Ka një përshpi, mazdorke, s'ke finë sa mazdorke i katunet, mazdorke, adhe se tash keme lujtë kapusha. Keme lujtë kapusha, ka bo akina kanë zonë me nëgjesi. Me qatë lujtë kapushave, me prala, me qatë lujt kapuqa, ty kesh, ty luj, knesia dhe vdashin, na vdokke gatë, kur je ka bënd të gjënë, kur të shaban e kije, se harmonia jesh. Nuk ka pos televizor, nuk ka pos filma, nuk ka pos kje rëmëdolle më shëtit. Harmonia është prej qatë saj, kohë, që, akon shumë skomja mëllë, po harmonia, dashninja akon. Dorkat e postremes, dorkat e lomi gjithë bashkë. Pa morë parasysh damjet fetare, kur nuk u vrejt, damja fetare, kur nuk u vrejt. Gjithë bashku, edhe kur filloj marë rrima, unë e në atë kohë isha i dytërum, se s'disha me lujtë kapuqa, unë ishte i dhe i dytërum minë shku muzikë, kasetofon. Ta me lujtë, unë minë shku muzikë, dhe konë harmonia vërtet nivel të lartë. Boni që këtë bezera, që këtë shto, boni dorkë në pasër mes, ajsë një. E tash, gjëtë shpijave, mërimi katonit, u këbëzera pështerme në parë, u këzogit që fëshin tri pështerma. Tri pështerma për i dime. Po, tash, gjëtë shpijat katonit, tonë të u këbëzera. Ofrim darkë mirë. Tash, me dalë me lujtë kapushe, që thënë unë i parë. Përshkojmë të bëzera, apë do kralen, apë do... Skifjan. Skifjan, apë do këta jetisht e brakurat. Lejtorët kapushet e nëra qilës. Hajde e shqitëm kapushet, na mujtëm. Ta shi mujtëm na tri herrasht, ku shumë më këtë mund të tretën herë, na shqitë u bëzera jashtë, tonë një midalë, bore, veri, dushi, shek, ashe, na shqitë jashtë. Mi thonë djali tonë të jashtë, qenë, tihtë manë, shash lezetë sekundat herë, tonë shqitë jashtë, edhe së fatëm dhe të dulim të keshë, sa të bulicë. Nën liçenin e Radonjiçit, dikur ekzistonte një lum, i cili edhe sot rrjedh nën të, kurse emri i fshatit mendohet se ka dalë pikrisht nga rrjedha e këtij lumi.
Kjo dredh është dredh, pse dredh? Kjo dredh, kjo dredh tashti. Kur ka hi ai autori këtu. Del po tani. Kur ka hi këtu. O kon rruga për breg prunit. Kavanuaj, kavanuju ka do gat me mrin atje. Kur ka dalu gzu. Erdh dredha. Domthon, shumë rruga me dredha, dulëm në zhdrejëdhë edhe i ka mirë të emë në zhdrejëdhë. So dollë një hapsinë ku mundet me jesë pak ma shpejtë. Në në cicërimat të zogjve, në naromën e shumë luleve të bukura, kaluam në për rrugët të thyëshme të këtyre brigjeve, gjithë një prirë nga 3.000 shtanë për të ndaluar te guri i nusës, një toponim i vjetër e i njohur në këto anë. Që kjo guri nusës? Në gëjë përkrel, një qeni ko këto afer 150 metra, është për mine, kjo është emën shumë i vjetër, barit këtu. Një në konë të rritur në atë kohë, në kolosa, një nërë, qika, djemë, edhe qikat e kanë formuë që kur martuonje, një një kanë pasë, edhe një qik e kanë veshë si njuse edhe o hipë në denë. Këto qika tjera e kanë kluë si mas traditës vjetër. Si mas traditës vjetër kanë kluë qatë njusën. Njesër të po njuse tjetra, jo njojtin. Të më thonë, e prej që aty në kamet pej barive. I përjetuam ato dredhat e famshme me përshtigje gati të pashkelura, duke kaluar momente pune, por edhe relaksi. Krijuam përshtypjen se po kalonin pjesë të xhunglës së pashkelur, ku rastisëm edhe në këta banor, por edhe gjarprin jo pak të rrezikshëm. Gjatë të rrugës, Bacigjon, Bacanue dhe profesori Shaban nuk pranin se treguari për bukurinë e kësaj pjeset e fshatit. U bindem në ato dredha e shdredha që mendonim se nuk ishin fund dhe ndaluam të mrizi si quhet ky toponim tjetër këtu. Tu kanë mrizue gjoja e shdrellës, barit, kanë najtë këtu, kanë hongër bukë, edhe që kjo bukuri, tash tu ka posë lisa shumë, po për fatë keqen plakë, edhe jënë njojë rëgjumë të kjo në dhe shtajnë konë një 20-30 lisa. Që kjo është bukuria e fshatit që punë përpore, edhe tash është, po tash ke mujtë në me mojtë, nuk ka bakti më marë këtu, njerëzit vinë shumë pak, se këtu më konë një vendit ma i mrekullu shmi që së mund është në gjithë kësi vendit. Pas një rrugëtimi të këndshëm, por me sakrifica, në nënhijet e shumëta, me cicërima nga më të ndryshme të zogjve, në nëntingujt koordinues të bretkosave, nga dalë, po shihej se rruga filloj të drejtohej, apo më mirë të themi të zhdredhej, dhe para nesh u shfaq zhdredha, një fshat i vogël, pitoresk, nën liçe. Këtu pra fillon zhdredha,
këtu fillon edhe jeta e këtyre fshatarve në fshatin Zhdredh, shumë metra në nivelin e liçenit të Radoniqit. Me të arritur në fshat, takuam plakun më të vjetër të këtij fshati, 96 vjeçarin Musa Dik Turkajn. Kish marr mjetet e punës për të kositur livadhin dhe ndihej shumë i relaksuar. Kismetja e reja e Agjes Mus dhe mësuesja e parë në këtë fshat për kujdeset shumë për të. Vitet e bëjnë të vetën dhe mësuesja Kismete e ndihmon dhe nuk e lejon të lodhet, me që ai ka shumë vite mbi supet e tij. Mes për mes fshatit, rrjedh lumi i cili është pasuri e veçantë për fushat dhe të mbjellat këtu. Fshatarët kryesisht merren me bujqësi, kanë toka të pleshme dhe kullosa të shumta. Ka shtëpi të bukura dhe nuk e lakmojnë as pak jetën e qytetit. Ky fshat është mja pas lakmi krejt Kosova. Këtu jetojmë të krishterë edhe musliman. Po kemi qaq bashkëpunim, qaq harmoni, sa nuk mundesh mi dalu pse na ndonë feja. Do me thonë, jemi një kom, jemi një gjak, edhe kemi një jetë shumë të mirë. Do me thonë, si festa, si darsma, si deka, si dhënimi, si gëzimi, këtu dohemi bashkë me neve. Këtu është toka mjaft fjellore, njën fshatarë mjaft punëtor, edhe për afërsisht do të thotë këtu jeta bëhet pothuajse si në qytet, masi janë gjitha infrastruktura, edhe faktikisht ka ndërtime të reja, edhe popullata është vesh në ndërtim, në vazhdim edhe në përmirësim e si për jetën në fshat. Për jetën në fshat, kam shka me folë shumë. Është një jetë shumë e mirë. Basi tash për tash edhe rrugë të kena, edhe shkollat, edhe venit gjithë shka, nuk e kisha ndërru. Për para gjithë të kena preferu me ikë për i fshatit e me dalë në qytet. Po tash e kena një jetë shumë të njërë, hapsirë për, ujë për, pushe mjëre, bukurisa, dush, gjithë një gjithë si të bëhet e marim të freskë për i bashkëve të jona, ashtë jetë shumë e mjërë. Edhe shkollimin e fmive tash e kemi afer, se ashtë rruga e në reqne. Fëmijët që nga rendin pas nektarit e dituris, e kanë folen e tyre, mune mes të fshatit. Do
duke filluar për gjeneratat pare, se unë tash o kam bjen mi mësu fëmit e në zëndësavë të mi. Jëmë shumë e lumë tërë, se në mesin e në zëndësve të mi, ka në zëndës që ka kry fakultetin, ka në zëndës që ka magistru. Fëmi në mirë mësë, tonë jenë të njëshën me ta. Që shë keni raportet të të këtën ka tënë krejtë? Unë e me më shku në 2 ditë a 3 pashku të kësmetja që aty do këtë si... Ka jeri të shëj ljopë të shkoj të dira saj. Që shtjo? Karakteristike fshatit Zhdell është bashkëpunimi me radhonit reciproke familjare. Jenë të shkëllqyshme. Ne jemë së këmë konë antartë një familje. Se jo, si jemë tash jemi bogati 30 shpi. Po se cili ku të takohëm, pa morë për asysh, apo në rrugë, apo në fushë, apo në qytet, apo dikun pa unalë, me përshëndet njërin tjetërin, është e pa mundur. Ajo në jetë kurarje matë marë, për asysh se për zdo ditë unë jam raport me ta, bashkëpunoj edhe në shkollë, edhe jashtë përshjesim si morë, unë shkoj si ku më shku të vlaznit e mi, të babët e mi, të nonat e mija edhe të motrat e mija. Mblidhen shpesh në nëhien e lisit, ku vendojnë e knaqen kur kanë kohën e lirë, dhe gjithë një në thëmë janë bisedat për jetën në harmoni me njëri tjetrin. Muj me thëmë që jasë në rrës gjakosë asë pesh, një fshatë maj mirë nuk o konë se Zhdrella. Lejnë a konë pak shpi, po kur s'kena përmend as farë, as fesë, as fe, veç këtë që në në kunë këtu kërë vlazën. Gjithë mërën i kemë bomë për sjarë këtë vjeshtë e a filloshëm dorkat e lomës. Gjithë bashkë. Mërën këtë dorkat e lomës, filloshëm dorkat e përstermës, gjithë dimri në gotë, dorkat përstermës, plesë shkojshëm për dorë në 3 tonë mas dorke. Kapusha, kongë, dhe në sabah. Nuk di kur si kela pasë zhjojnë njëmë katun dhe jo në qëtun mes vetit. Kur? Nuk e muaj mandë si asë o vrakush nërmi vetit, asë o rekush nërmi vetit në këtë fshatë. E mujnë me thonë edhe pëse i kun fshatë i vogël, mujnë me thonë si jena kun bashkë mirët nërshëm njëni për tjetër. Edhe në animoj në fetë, edhe në animoj zoti, a ma mirë se me animoj në njëni tjetër së shkur zhjojnë. Hale Musadiki, arsivirë. Plaku 96 vjeqar nga dalu afrohet, dhe të gjithë ngrite në këmë për të nderuar e respektuar atë. Sabone. Të së këtë kësër? Të këllatë. Mosë. A jemi një? A të po shohërën. Po e shumë e për mënohë në edhe. Po e shumë e për mënohë në edhe. Mirë, mirë, po po mirë. Sa vjetë i bënë, mërë burë? Sa vjetë i bënë? Në dhe të gjasën jam. Ej, një që një bërshë së lazët. O, më shumë. O, më shumë. A di? O, më kam të mësuhën. Të e shumë këtë o dhe gjëtër nëjë. O, të po shohërën. Në shohër nënë, në shohër. Ka thonë dërësorë e ti e më një që dhe ti gjithë. Shpesht e bashkuar bëjnë nderime para përmendores e dëshmorit Mark Malota, shtatorja e të cilit ruan krenarin e familjes e tërë fshatit për luftën e lavdishme që bën këta trima për këtë tokë.
kom kriju një familje këtu në këtë fshat, në këtë vend është pitoresk, në këtë vend me ajrë të pastër, me ujë shumë, me gjithat mira që i ka kjo tokë. Njëherit jom edhe krenare se një krenarit madhe më kalon bashkëshorti Marki, i cili tash është dëshmor, edhe ndoshta edhe për ata është krenaria më e madhja jeme, i cili e ka dhënë jetën për këtë fshat, për Gjakovën, po dhe për krejtë Kosovën. Kështu si për këtë vend, këtë vend flet shumë. Ka të kalume shumë të madhe, mirë po edhe ardhmja besoj si na pret e mirë. Me se cilën që biseduam, dominon të fjala për harmoninë me zveti, për tubimet e tyre në të kaluaren dhe vazhdimësia në të sotmen. Festojnë shpesh dhe festat në fshat i bëjnë madhështore si pas tradites. Takimin e radhës e kishin lënë në familjen e vëllezërve Miftar e Rasim Idrizit, familje me tradit për mikpritje e bujari. Me çrast edhe ekipi ynë televiziv përjetoj momente shlodhjeje e relaksi në një ambient të ngrohtë e bujar në zhdredhen e bukur në liçenin e Radonjicit. Kënga Jehon e dëgjohet deri lart në horizontin mbi fshatin pitoresk. Me të arritur në fshat, takuam plakun më të vjetër të këtij fshati, 96 vjeçarin Musa Dik Turkain. Kish marr mjetet e punës për të kositur livadhin dhe ndihej shumë i relaksuar. Thank you.
Kjo smetja e reja e Agjës Mus dhe mësuesja e parë në këtë fshat për kujdeset shumë për të. Vitet e bëjnë të vetën dhe mësuesja Kismete e ndihmon dhe nuk e lejon të lodhet, me që ai ka shumë vite mbi supet e ti. Mes për mes fshatit, rrjedh lumi i cili është pasurie veçantë për fushat dhe të mbjellat këtu. Fshatarët kryesisht merren me bujqësi, kanë toka të pleshme dhe kullosa të shumta. Ka shtëpi të bukura dhe nuk e lakmojnë as pak jetën e qytetit. Ky fshat është mjaft lakmi krejt Kosova. Këtu jetojmë të krishterë edhe musliman. Po kemi qaq bashkëpunim, qaq harmoni, sa nuk mundesh mi dalu pse na ndonë feja. Do me thonë, jemi një kom, jemi një gjak, edhe kemi një jetë shumë shumë të mirë. Do me thonë, si festa, si darsma, si deka, si idhnimi, si gëzimi, këtu dohëm bashkë me neve. Këtu është toka mjaft fjellore, njën fshatartë mjaft punëtor, edhe për afërsisht dhe të thotë këtu jeta bëtë të përsëthuj së në qytetë, masë janë gjitha infrastruktura, edhe faktikisht ka ndërtime të reja, edhe populata është vesh në ndërtim, në vazhdim edhe në përmirësimesi për jetën në fshatë. Për jetën në fshatë, kam shka me folë shumë. Ashtë një jetë shumë e mirë. Pasi tash për tash edhe rrugë të kena, edhe shkollat, edhe venit gjithë shka, nuk e kisha ndërru. Për para gjithë të kena preferu me ikë për i fshatit e me dalë në qytet. Po tash e kena një jetë shumë të njërë, hapsirë për, ujë për, pushëm njëre, bukurisa, dush, gjithë një gjithë si të bëhet e marim të freskë për i bashkëve të jona, ashtë jeta shumë e mirë. Edhe shkollimin e fëmijëve tash e kemi afer, se ashtë rruga e në reqne. Fëmijët që nga rendin pas nektarit e dituris, e kanë folen e tyre, mune mes të fshatit. Duke filluar për gjeneratat pare, se unë tash o kam bjen mi mësu fëmijët e nëzënësave të mi. Jëmë shumë e lumëtur se në mesin e nëzënësve të mi ka nëzënës që ka kry fakultetin, ka nëzënës që ka magistru. Fëmi në mirë i mëso, tonë jenë të njëshën me ta. Qështë e keni raportet të të këtën katon në krejtë? Unë ko 50, 60, 70 familje në konë. Kujtoj familje si ka urdhnu krejtë. Pa e mor leje pe i kujtoj familje. A i s'ka mujtë më shku në pazar, s'ka mujtë më shku në dosën, s'ka mujtë me dalë për shpije. U deshtë me mor leje për i kujtojt familje. Harmonia në konë. Ka pashtë metë në në të kohët, po më mirë kënë amnesi, në kënë të sanë, si përna binë sëtë për i bëllokit këshë sëtë, përna binë do të pa mira. Atëherë ju kanë rujtë prindit, të modhit, atër ka shku ma marë së kësët. A ma civilizimi sëtë ka hip në kulëm civilizimi, po edhe të metët i ka tash. Nena, atër ma mirë konë për më duke të muë, si thonë një sa qenë qënë sa një. Për jetë nëra ati plakit parë, si jënë dë vetë të vaj, e s'kanë ndodhë kikësat, së këpë ndodhë nësët. Jeta në këtë fshat ka regullat e veta, dhe qohet për jetes të shëndosh,
dhe raporte shumë të mira fqinësore e vlazërore. Dërshëm në shpia ju në 4, ja 5 në shati. E ta shtërshin dy kujshi, atin, ty të kisha dy argat bëjë, edhe mi më nëzonë dy argat a trek mena. Gjënë ha, ko përshkërnese me prashit. A te Sadiki, a te Nov. Unë e disha si Sadiki që të ba mje më hongër, për një ha, e përshkutu Sadiki, atin, ha me prashit edhe më hongër më mje të Sadiki, pasha që të zëtë. Në të shëgjim, mi në kemë për i djetërve, se ata kanë jetu një kotë skomes, shumë skomes. Dhe frimi t'yne, i atyne dhe vjetërve kemë rridhën e gjoni pak shabani, dhe frimi t'yne akonë. Mu bashkun me omje, shati. Dorë kalomi, dhe më thonë, e krymë punët e vitit, gjatë vitit, edhe që të torna, tash, për që të torna, mja bo një harmoni, një lezete, krejtë shoti. Ka një përshpi, mazdorke, s'ki finë sa më orke i katunet, mazdorke, hadhe se tash keme lujtë kapusha. Keme lujtë kapusha, ka bo aki nga kanë zonë me nëgjesi. Me qatë lujtë kapushave, me prolla, me qatë lujtë kapusha, ty kesh, ty lujtë, knesia dhe u dashin, na u do ke gatë, kur je ka bënd të gjënë, kur të shaban e kije, se harmonia jesh. Nuk ka pos televizor, nuk ka pos filma, nuk ka pos kje rëmedole më shëtit. Harmonia është prej qatë saj, kohë, që, akon shumë skomja mëve, po harmonia, dashninja akon. Dorkat e postremes, dorkat e lomi gjithë bashkë. Pa morë parasysh damjet fetare, kur nuk u vrejt, damja fetare, kur nuk u vrejt. Gjithë bashku, edhe kur filloj marë rrima, unë e në atë kohë isha i dytërum, se s'diha me lujtë kapusha, unë ishte i dytërum, i dytërum i në shku muzikë, kasetofon. Ta me lujtë, unë i në shku muzikë, dhe konë harmonia vërtet nivel të lartë. Boni që ki bezera, që ki shtu, boni dorkë në përstermes, a ishë një. E tash, gjithë e shpijave, mërimi katonit, u këbëzera përstërme në parë, u këzogit që fëshin tri përstërma. Tri përstërma për edime. Po, tash, gjithë e shpijave katonit, tonë të këbëzera. Ofrim dark mirë. Tash, me dalë me lujtë kapushës që thani unë i parë. Përshkojmë të bezera, apë do kralen, apë do... Skifjan, apë do këta jetisht e brakura. Lejtojt kapushët e në ratë qilës. Hajde e shqitëm kapushet, na mujtim. Ta shi mujtim na tri herësht. Kur shumë më këtë mund të tretën herë, na shqitë u këbëzera jashtë. Tonë një midalë, bore, veri, dushi, sheka, shqe na shqitë jashtë. Mi thonë djali tonë të jashtë qenë, pihtë manë, 6-10 sekundat herë, tonë të shqitë jashtë. Edhe së fatëm dhe dulim të keshë, sa të bulicë. Nën liçenin e Radonjiçit, dikur ekzistonte një lum, i cili edhe sot rrjedh nën të, kurse emri i fshatit mendohet se ka dalë pikrisht nga rrjedha e këtij lumi. Kjo dredh është dredh, pse dredh? Qe dredh, kjo e dredh atë ashti. Kur ka hi ajo tori këtu, dhe në këtë ashti. Kur ka hi këtu, po konë rruga për brek prunit. Kavanuaj, ju ka do gatë më mërinja atje. Kur ka dollu këzu, erdhë në shdredha. Dhe mund, shumë rruga me dredha, dullëm në shdredhë, edhe i ka me të emni në shdredhë. Së dollë një hapsin ku mundet me jesë pak ma shpejt. Në në cicërimat të zogjve, në aromën e shumë luleve të bukura, kaluam në për rrugët e thyëshme të këtyre brigjeve, gjithë një prirë nga 3.000 shtanë, për të ndaluar Teguri i Nusës, një toponim i vjetër
e i njohur në këto anë. Që kjo guri njusës? Në gjyë përkrel, një qeni ka këto afër 150 metra, është për mine. Kjo është emën shumë i vjetër, barit këtu. Njërë konë të rritur në të kohë, në kolosa, një nërë, qika, djemë, edhe qikat e kanë formuë si kur martuonje, njerë një kanë posë, edhe një qik e kanë veshë sinjuse edhe o hipë njënë. Këto qikat tjera e kanë kluë si mas traditës vjetër. Si mas traditës vjetër kanë kluë qatë nusën. Njesër të po nusë tjetëra, jo njojtin. Të më thonë, e prej që aty në kamet prej barive. I përjetuam ato dredhat e famshme me përshtigje gati të pashkelura, duke kaluar momente pune, por edhe relaksi. Krijuam përshtypjen se po kalonin pjesë të xhunglës së pashkelur, ku rastisëm edhe në këta banor, por edhe gjarprin jo pak të rrezikshëm. Gjatë të rrugës, Bacigjon, Bacanue dhe profesori Shaban nuk pranin se treguari për bukurinë e kësaj pjeset e fshatit. U bindëm në ato dredha e shdredha që mendonim se nuk ishin fund dhe ndaluam të mrizi si quhet ky toponim tjetër këtu. Tu kanë mrizue gjoja e shdrellës, barit, kanë najtë këtu, kanë hongër bukë, edhe që kjo bukuri, tash tu ka posë lisa shumë, po për fatë keqen plakë, edhe njoj rëgjumë të kjenë edhe shtajen, ko një 20-30 lisa. Që kjo është bukuria e fshatit që kënë përpore, edhe tash është, po tash ke mujtë në me mojtë, nuk ka bakti më marë, tu njerëzit vinë shumë pak, se këtu më konë një vendit maj mrekullu shmi që së mund është në gjithë kësi vendit. Pas një rrugtimit të këndshëm, por me sakrifica, në njëhet e shumëta, me cicerima nga më të ndryshme të zogjve, në ntingujt koordinues të bretkosave, nga dalë, po shijej se rruga filloj të drejtohej, apo më mirë të themi të shdredhej, dhe para nesh u shfaq shdredha, një fshat i vogël, pitoresk nën liçe. Këtu pra fillon shdredha, këtu fillon edhe jeta e këtyre fshatarve në fshatin shdredh, shumë metra nën nivelin e liçenit të radhë. Në më shku në dy dita, tri pashku të gëzmetja që aty do këtë si... Ka jeri që i ljubë të shkoj të dira saj, që shtu? Karakteristikë e fshatit Zhdell është bashkëpunimi me radhonit reciproke familjare. Janë shkëllqyshme. Ne jemë si ku me konë antartë një familje, se jo si jemë tash jemi bogati 30 shpi, po se cili ku të takohëm, pa morë parasysh, apo në rrugë, apo në fushë, apo në qytet, apo dikun pa unalë, me përshëndet njërin tjetërin është e pa mundur. Ajo në jetë kurarje matë mojë, për asy se për zdo ditu në jam raport me ta, bashkëpunoj edhe në shkollë, edhe jashtë përshjesim si morë
unë shkoj si ku më shku të vllaznit e mi, të babët e mi, të nonat e mia edhe të motrat e mia. Mblidhen shpesh nën hijen e lisit, ku vendojnë e knaqen kur kanë kohën e lirë, dhe gjithnjë në thëmë janë bisedat për jetën në harmoni me njëri tjetrin. Muj me thëmë që jasë në rrës gjakos asë pes, në fshatë moj, maj mirë nuk o konë se zhrelo. Ne në konë pak shpi, po kur s'këna përmanë asë farë, asë fesë, asë fe, vesh këtë që në konë si cukër vlozër. Gjithë morën i kemë bomë për si arë këtë vjeshtë e a filloshëm dorëka të lomës, gjithë bashkë. Marë i këtë dorëka lomës, filloshëm dorëka të përstërmës, gjithë dimri në gotë, dorëka të përstërmës, plesë shkojshëm për dorë në 3 tonë mas dorëke. Kapuqa, kongë, dhe në saba. Nuk di kur si këla posë zhjojnë njëm katu në jodë që tunë, mes vetit. Kur? Nuk e muaj mandë si asë i ovrakush në mi vetit, asë i orekush në mi vetit në këtë shatë. E mujë me thonë, dhe pëse i kun shatë i vogël, mujë me thonë që i na kun bashkë mirë të nërshëm njëni për tjetër. Edhe në animoj në fetë, edhe në animoj zoti, a më mirë se me një mu në njëni tjetër, së shkur jonë. Hale, Musadiki, arshivirë. Plaku 96 vjeçar nga dalu afrohet dhe të gjithë ngritën në këmbë për të nderuar e respektuar atë. Sabone. Të qëtë të kësër? Të kështë. Mos. A je mirë? Mirë. A ta po shohë. Shumë. Po e shumë e për më nërë në dhëmë. Shumë të dhëmë. Mirë, mirë. Po po mirë. Sa vjetë i bone, mërë burë? Sa vjetë i bone? Nërë të gjasë njëmë. Hej, një që një bërë shëso, lazët. Po më shumë. Po më shumë. A di? Po më kanë dëmë shumë. Për shumë këtë o dhe gjëtër nëjë. Po të apo shumë. Që shumë dhe nëjë, shumë. Që ka thonë dhe shumë, që jë më një që vëtijit. Shpesht e bashkuar bëjnë nderime para përmendore së dëshmorit Mark Malota, shtatorja e të cilit ruan krenarin e familjes e tër fshatit për luftën e lavdishme që bënë këta trima për këtë tokë. Kom kriju një familje këtu në këtë fshat, në këtë vend është pitoresk, në këtë vend me ajrë të pastër, me ujë shumë, me gjithat mira që i ka kjo tokë. Njëherit jo me dhe krenare se një krenarit madhe më kalon bashkëshorti Marki, i cili tash është dëshmor, edhe ndoshta edhe për ata është krenaria ma madhja jeme, i cili e ka dhonë jetën për këtë fshat, për Gjakovën, po dhe për krejtë Kosovën. Kështu si për këtë vend, këtë vend fletë shumë. Ka të kalume shumë të madhe, Liçeni Artificial i Radonjiçit u ndërtua në vitet e 80-ta. Nën këtë sipërfaqe uji, dikur ishte fshati Radonjiç,
prej të cilit edhe rrodhi emri i këti liçeni artificiali. Liçeni i Radonjićit ka fillu të ndërtohet në vitet 1980. Pas këti liçeni, fshati i parë, realisht është fshati i Zhdrell, i cili e ka pas fatin që t'jetë buzë këti liçeni të bukur. Gjithashtu kjo fshat ka një pamje pitoreske bashkë me liçenin. Ky liçeni ka ndryshu mikroklimin e këti fshati, e ka shtu sasit e ujt, si ujt, si përfasur dhe ujt një ndoksur, shtu që do thotë ky liçeni i ka ep edhe ma jet edhe ma fuqi fshatit Zhdrell. Ky është me thonë, jeta e rrafshit e Dugagjinit. Do thotë nga këtu, çdo gjë e furnizohet me ujë, çdo gjë lulzon nga ky liçeni. Liçeni i Radonjićit është disa qindra metra sipër fshatit të parë nën të Zhdredhës së Bukur. I qëndron pararoj, duke ia shtuar dhe më tepër freskinë dhe bukurinë që natyra ka ditë t'ia falë këtij fshati të vogël. Teprica e ujt nga liçeni, e cila derdhet si për ti, gjason në ujvarë, e që për shikuesin e vizitorin le përshtypje mahnitëse. Në një bregore fshatit Zhdredh, i cili 400-500 metra është nën nivelin e ujt të liçenit artificial të Radonjićit. Gjatë minutave vijuese të këti emisioni, ekipi ynë i televizionit të Kosovës do të mundohet që në përmes këtyre minutave të shpalos gjithë shka, gjitha mrekullit, veprimtarin, jetën të këti fshati i cili gjendet në nivelin e ujt të liçenit të Radonjićit. Në bregoren e fshatit, takuam tre burrat fshatit Zhdredh. U shprehen të gatshëm të na ndihmonin në realizimin e këtij reportazhi për fshatin e tyre. Zhdrella ka 8 vllazni. Sjen të ndome, tash, jenë dikur, kanë qenë 8 shtëpi, boz vllaznime, tash, vllaznit që ndodhe numëron dikund ofër 40 shtëpi. Mirë po, përpara kanë qenë vetëm 8 shtëpi, që janë të shtrira. Ofër buks këtu, janë malët. Për bollë aty, janë familja i Des Barambe, Baram Sylt ju thumë. Manelt është familja jonë Turkajt. Ndërsa, nonën e djoth, familja Bibajve. Malerg është familja Bezerve dhe dy familje të mëdhota që ndo është familja e Ugzogve, ose Mark Balve, për pore kanë thonë, dhe familja Sokoluksanve. Ndërso, Kabuka është familja e Mirdulës, e Sadik Dulvi, kemë thona. Pra kërësishë so, po antoni? Tash, dikun ka përmi 600 banor e 42 shpi, a para 50 vjetë kanë qenë vetëm 8 shpi. Ka pos respekt çdo antor i familjes për njëri tjetrin që konë ma vjetër saj. Respekt. Asnjë gjë